Kujt i pranohet dhe kujt nuk i pranohet agjërimi? Agjërimi nëse bëhet për hatër të Zotit, pra njeriu nuk ka se synim tjetër vetëm se kënaqësinë e Allahut. Një, nëse bëhet duke u larguar nga haramat, nëse bëhet duke qenë korrekt me farzët, nëse bëhet duke qenë i përmbajtur në edukatë, në sjellje dhe, dhe ndrym dhe në komunikim, me shpresë të Allahut i ka plotësuar pesë kushtet e pranimit të agjërimit. E nëse njëri ju shkel një nga këto 5 euro, rizikon. Nuk po thejni se si pranohet, po rizikon shumë.